Rënja diktatorit të tipit mafios Vladimir Putin do të jetë e pa evitueshme pas lirimit të Ukrajinës, për këtë është i bindur shahisti i famshëm shëmë rusë, Geri Kasparov, i cili ka folur për situatën aktuale në Rusi në një intervjist për agjencin Ukrajina se RBC. Lufta nuk mund të përfundojnë dërsa Putin është në pushtet, rënja e ti do të jetë rezultati në poshtjes të rusist në luft, pas i regjimi nuk mban më kur lideri humbet legitimitetin e ti, ka thënë Kasparov. Si pas ti shteti i sotëm nga Putin, përveç shenjave të një diktature fashiste ka dhe ato të një shteti mafioz që ka përfituar nga dobësia e përëndimit. Nga këndvështrimi i Putin përëndimi ishte i dobot dhe gjdo diktator, sidomos një diktator mafioz reagon dhe i kësaj dobësie, kur shë forcën a i filon të kthehet mbrapsht, po kur shë dobësin vazhdon të ecë për para, ka thënë Kasparov, për këtë arsye ka theksuar a i, kreu i Kremlinit ka kryuar bindjen se në parim mund të bëjt që farti doj qefi, dhe fatkejstisht më duhet të them se në këta aspekt kishtet të drejt, ka vjuar i shkampioni. Për më tepër shpreura i, nuk është e sigur që fitorja Ukrajinës, pagimi dëmeve dhe përndjekja kriminelve të luftës të jetë e barabart me kolapsin të rësor të Rusis, por kjo si pas ti mund të siel në shkëputjen e disa teritoreve nga Rusia, në gjdo rast problemi kryesorës të siti apin fund luftës nuk ka mënyr tjetër përveç fitores së Ukrajinës, sepse përsa ko do të jetë në pushtet, Putin do të luftoj deri në dolarin dhe ushtarin e fundit, ka shtuar Kasparov.